Teatri Foni mori vëmendje dhe bëri bujë të madhe për jetën e saj private, ish konkurentja e përputhen, mbahet mend ende për historinë me Andin dhe Bartin, dhe me sa duket, kjo do ta ndjek gjatë. Ka qenë Ronaldo, ai i cili ka çuditur banorët në shtëpinë Big Brother Albania VIP 2, duke thënë që Tea e ka ngacmuar dhe është provokuese. Por Tea tha që asgjë nuk është bërë me tendencë. Je provokuese, më ke ngacmuar në sy që në fillim të këtij emisioni tha fillimisht Ronaldo. Unë prandaj kam thënë që një nga qëllimet e tua në Big Brother është të dalësh çift. Shtoi ai, teksa Tea shprehej e çuditur për konstatimet, duke kujtuar se pas prime-it të fundit Tea ka vazhduar debatin me Oltën pas ballafaqimit për debatin me Gentin. Ish konkurentja e përputhen akuzoi aktoren se ka gënyer sy për sy.